me 0,6 euro shumëndarit e llogarit, ke rreth 400 milion euro që mbledh taksa nga vetë puna që bën këtu brenda. Përveç faktit që ul çmimin e taksës dhe në mënyrë artificiale, në mënyrë automatike, ke edhe naftë më të lirë. Më falë se ashtu, të falë shumë. Spajt, falenderoj për mikpritje, ju falenderoj për mikpritje. Javën e kaluar kemi bërë një takim me Unionin e Prodhuesve Shqiptar, dhe gjatë ditës ndjeshme ne kemi shpalosur një pjesë të planit ton që ka të bëjë me klimën e biznesit, ku pjesë shumë e rëndësishme është edhe lufta kundër korrupsionit. Plani ynë ekonomik, i cili është shpalosur prej më shumë se 4 javësh, ka qenë transparent dhe proces i një dialogu të përhershëm me të gjithë partet e interesuara, duke nisur me familjet shqiptare që janë në qendër të programit, me biznesin e vogël dhe të mesëm, që është shtylla kurrizore e ekonomisë shqiptare, me biznesin e madh e në veçantë prodhuesit, që janë motori i zhvillimit, por po kështu edhe me fermerët, edhe me studentët, edhe me pedagogët. Sot ndodhemi në një moment krize të thellë ekonomike. Pa diskutim që pandemia ka dhënë efektet e saj, por kjo krizë ekonomike, ju e dini fare mirë, ka nisur para pandemisë. Dhe është rezultat i drejt për drejt i mungesës totale të çdo mbështetje apo politikë mbështetëse nga kjo qeveri për 8 vite me radhë ndaj biznesit, nga njëra anë, dhe nga ana tjetër i një sër politikash shtrënguese dhe të gabuara, të cilat kanë sjellë rënien e prodhimit, kanë sjellë rënien e punësimit, dhe si rezultat këtë krizë të gjithashme që përjetojmë. Për të mos folur pastaj për mënyrën se si është administruar apo më themi keq menaxhuar pandemia. Në kuptimin shëndetësor nuk ka nevojë të zgjatem sepse është një katastrofë totale. Tani që flasim Tirana, gjithë Shqipëria është kthyer në një spital të madh. Ku njerëzit po mundohen të kurohen nëpër shtëpira sepse spitalet janë plot, ku kujdesi shëndetësor po paguhet nga xhepat e njerëzve dhe sot kishte dalë një studim i hollësishëm se sa po rëndohen xhepat e shqiptarëve për shkak të kostos pandemisë. Dhe të gjitha këto sepse qeveria dështoi të vinte të veshin planit që ne i vum mbi tavolinë që në shtator për të dalë përpara kësaj të keqe. Dhe plani ishte fare i thjeshtë. Plani parashikonte për sipërmarrjen e mesme dhe të vogël një grant apo le të themi një çek për 1000 euro për të përballuar kostot e menjëhershme. Parashikonte një skemë shtetëse për biznesin prodhues dhe biznesin e madh me akses në kredi me garanci sovrane, shtetërore, me zero interes për shpenzimet operative dhe për legët e rrogës që më thatë vetë keni që në sa punonjës që i paguan nga xhepi me gjithë se nuk një fitim. Parashikonte po kështu rimbursimin e plot i ilaçeve, të cilin 4 muaj pasi ne ja kemi kërkuar qeverisë e kanë shpallur me letra, por që nuk po zbatohet dhe shumica e familjeve shqiptare që kanë tani pothuajse gjithë familjet kanë nga një të smurë me Covid, po paguajnë qindra, mijëra, lek në javë, miliona në muaj për shëndetin dhe jetën e pacientëve. Për të mos flasë fare për pjesën e administrimit apo keq menaxhimit të pandemisë nga Rama, sepse këtu nuk ka vend me cilin të krahasohemi në Ballkan. Nuk e di se me çfarë vendi në botë mund të krahasohemi. Ne tregojmë të gjitha shifrat e infeksioneve, shifrat e të ndarëve nga jeta, të vdekurve nga pandemia që i fshehen për të fshehur dështimin. Kjo është një temë e cila po trajtohet dhe do trajtohet natyrisht që është më e rëndësishme në shëndeti i jeta njerëzve. Por është shkatrimi i dytë që ka sjell kjo krizë, është që i ka vënë shkelin e fundit një ekonomie që ishte në krizë edhe para pandemisë. Edhe këtu kemi dështuar. Edhe këtu qeveria ka dhënë paketën më minimale të ndihmës krahasuar me çdo vend tjetër. Shikoni, Maqedonia ka lënë paketën e 5. Qeveria e Kosovës ka lënë 3 milionë euro vetëm për mësuesit para disa ditësh. Ndërsa këtu nuk mbahen mend ato thrime që u dhan me shumë vonesë, dhe cilat me një dorë u dhan, me dorën tjetër ju amorën atyre që ju a dhan. Kjo është situata sa i përket ekonomisë. Plani trajton dalje nga kriza, por edhe masat afatgjatë. Sepse në këtë krizë nuk na solli pandemia. Në këtë krizë na solli fakti që Edi Rama premtoi uljen e taksave për 97% shqiptarëve dhe sot 100% shqiptarëve paguajnë taksa më të larta, tarifa më të larta, kosto 40% më të lartë të jetesës. Vetëm nga taksat e rritura, kanë paguar 3 miliard euro në 8 vite.
vetëm nga taksat e rritura. Pra, jemi në një moment ku para 8 vjetësh, ky kryeministër, që ka dhe 2 muaj të përfundoi detyrën që nuk e bëri kur, premtoi ulje taksash për gjithë dhe mori 3 miliard taksa më shumë nga njerëzit. Po marr një premtim që është i prekshëm. Dhe në një situatë normale, që ne nuk kemi situatë normale, sepse nuk kemi një qeveri normale dhe s'kemi një kryeminist normal, këto 2 muaj të fundit, një gjë duhet bënte, duhet kërkonte falje. Duhet ikte një orë më parë. Tani, ka ditë për ditë që shpalos të tjera premtime boshe. S'ka mbajtur asnjë nga premtimet që u dha as sipërmarrjes, as prodhuesve, as sipërmarrjes vogël, as qytetarëve. Dështimi është i prekshëm në çdo fushë dhe fatura e dështimit është e qartë për këdo. Ne ju kemi shpalosur një plan konkret, i cili ka disa objektiva të arritshme dhe të zbatueshme, por që janë pjesë e këtij plani, nuk janë premtime boshe. Plani konkret ka për qëllim të ndryshojë jetën e çdo shqiptari. 110.000 vende pune është një angazhim konkret, i cili është i lidhur me atë çfarë do të bëni ju nesër, se qeveria nuk mund të krijojë 110.000 vende pune me një tren të lapsit, as me dekret, po duhet marrë një sër masash që të arrijë në nxitjen e punësimit dhe në punësimin e 110.000 shqiptarëve. E njëta gjë me pagën minimale, 36.000 lekë të reja në muaj. Kur e shpallëm, ky ishte kryeministri që filloi ta tallte e ta përqeshte. Sot e ka marrë dhe thotë do ta bëj unë. Pati 8 vjet kohë dhe nuk arriti dot as të indeksonte pensionet sa inflacioni. 2 muaj para se të largohet, propozimin ton që e shau 2 vjet me radhë, thotë do ta bëj unë. Është përqeshur dhe për të qartë. E njëta gjë sa i përket uljes së taksave. Ulja e taksave për biznesin është jetike në këtë plan për krijimin e vendeve të punës dhe për rritjen e pagave. Si do të rriten pagat, si do krijohen vendet e punës, nëse biznesi vazhdon të kenë taksat më të larta në Ballkan? Ju e dini fare mirë se ju punoni me vende të fjenjë. Ulja taksës nga 15 në 9% do të jetë një çlirim i jashtëzakonshëm për financat e sipërmarrjes shqiptare, e cila është në stres. Është në vështirësi të mëdha. Dhe përmes kësaj mase, si dhe uljes së kontributeve të sigurimit shoqërore, ne do t'ju mundsojmë ju që të keni si fillim më shumë kapital në duart tuaj, më shumë para në duart tuaj, që të investoni më shumë, që të prodhoni më shumë, që do të thotë do të hapni më shumë vende pune. Dhe këto vende pune me këto para që tani janë në xhepat tuaj, nuk do të jenë në xhepat e shtetit, do të arrini ti paguani me paga më të mira. Kollaj është të thuash do rris pagën minimale 2 muaj para se të ikësh nga pushteti, siç po bën Edi Rama. Po nuk lë askënd ta pyesi, po ato kontributet shtesë që vijnë kur rrit pagën minimale, kush do t'i paguaj? Kush do t'i paguaj? Ju do t'i paguani. Po qofse ju do të keni kosto shtesë, mbi kosto të shtesë, çfarë do të thotë kjo? As nuk do të jeni në gjendje të merrni njerëz në punë, përkundërzi do nxirrni njerëz nga puna, as nuk do të jeni në gjendje të ju rrisni pagën apo të ju jepni pagën minimale. Pra, ose do ta zhysteni një formalitet, ose do i veni kyç. Ndërkohë që me platformën tonë, me planin tonë, ulja në 18% e kontributit sigurime shoqërore jep përgjigje kësaj. Dhe këtu vim në një skenar ku fitojnë të treja palët. Spari fiton qytetari, punëmarrësi, i cili bashkë me familjen e tij është qendra e programit tonë. Së dyti fiton aleat hyn për të cilë mirëqenje tek familje shqiptare, që është sipërmarrja shqiptare. Ju jeni aleatët tanë, si jeni armiqët tanë. Nuk jeni njerëz dhe kompani të cilave shteti ju vjen vetëm për t'ju shtrydhur qendarkën e fundit dhe ju rrin mbi humbi kokë, siç është realiteti sot. Po jeni, nëse do të jeni aleatët tanë për të krijuar këto vende pune dhe për të mundësuar rritjen e mirëqenies. Dhe shteti përfiton vetë shteti përmes formalizimit. Sepse është e qartë që me taksën 15%, informaliteti është rritur. Taksën 15% është një gjob që paguan biznesin ndershëm. Le ta themi haptazi. Biznesin ndershëm paguan taksën 15%, që është shumica dërmuese e biznesit shqiptar. Një grusht njerëzish, që janë ortakët e qeverisë, ai 15%, edhe 30% po t'ia bëjmë, nuk është gjë tjetër veçse ndajnë parat me qeverinë për tendrat, për koncesionet, për PPP-t, për gjithë favoret që jep qeveria. Kjo është Shqipëria sotme.
Kemi biznesin në tërësi, që është në kolaps total, dhe cilës I vjet një gjob 15% nga qeveria, dhe kemi një grush njerëzish, që të cilës I është dhënë në dorë gjithë Shqipëria, bregdeti, mineralet, nafta, koncesionet, rrugët, portet, aeroportet, ekskluzivitetet, të cilët se kanë fare probleme, as 15, as 30, sepse ata bashkë me qeverinë kanë kthyer gjithë Shqipërinë në një monopol të tyre, një çiflik të tyre. Të gjithë humbin, biznesi ndeshëm humb. Ata që punsoni ju humbin. Ka muaj të tërë që dëgjoj të njëjtën histori që më the sot, që më that sot, të punëdhënësve që paguajnë nga paratë e tyre njerëzit të mos I nxjerrin rrugë. Për të mos I nxjerrin mes të katër rrugëve, krye familjarët paguani nga xhepat tuaj. Ju po bëni detyrën tuaj, por po bëni edhe detyrën që në fakt duhet ishte e shtetit. Se çfarë po bëjnë vendet e tjera? Po ndihmojnë biznesin me subvencione që mos të nxjerrin nga puna ata njerëz. Po të kapërcejmë së bashku si një familje madhe këtë krizë dhe të dalim më të fortë nga kjo krizë. Nga kjo krizë nuk dilet, duke I marrë para të taksapaguzve dhe duke ja dhënë pesë oligarkëve, edhe në kohë krize, duke dhënë koncesione e monopole. Dhe ata e kalojnë finishin, gjithë tjerët mbeten mbrapa. Ekonomia mund dalë nga kjo krizë, qofse dhe Shqipëria dhe shqiptarët mund dalë nga kjo krizë, vetëm kur jemi të gjithë duke I ofruar finishin, duke mos lënë askënd mbrapa. Askënd. As biznesin prodhues, as biznesin e vogël dhe të mesëm, as punëtorin, punonjësin, as shtresën e mesme, as pensionistët, as të rinjë dhe studentët, as ata që janë në ndihmë ekonomike. Vetëm këtë mënyrë mund dalë Shqipëria nga kriza. Përndryshe pandemia vetëm do ta thellojë edhe më shumë krizën që kishte mbërthyer Shqipërinë para pandemisë. Ndaj, vim këtu me një plan konkret dhe me vendosmërinë dhe kurajon për ta zbatuar këtë plan. Duke nisur me kurajon që të pranojmë disa prej problematikave që ju ndesheni, janë problematika që kanë nisur më përpara. Dhe që kanë dëmtuar edhe më përpara besimin biznes-qeveri. Në gjithë sektorët. Kjo është arsyeja pse në planin ton për përmirësuar klimën e biznesit, kemi disa angazhime konkrete. Skena me policitë tatimore në dyert e biznesit shqiptar, 24 orë në ditë, do të jenë skenat kaluara që nuk do të përsëriten më. Si që ka te kaluar shumica vendeve të rajonit, mos flasim për bashkimin Europian. Kontrolli I riskut dhe 7 deri maksimumi 10% do të jetë kontrolli I bizneseve në bazë të analizës së riskut. Pa diskutim sektorin që ju operoni, një nga sektorët që operoni, jemi të gatshëm të rishikojmë aksizën e birrës, duke ndjekur përvojën më të mirë, që e konsideron atë pije ushqimore, vetëm birrat me përqindje të lartë alkooli, dhe të rishikojmë problemin e pullës dhe të kodit aksizës deri në heqjen e tyre, duke përdorur metoda indirekte kontrolli, si numri tapave, etiketave, shisheve, plan konkret të cilin pastaj do ta diskutoni edhe me zotin Mima dhe me ekipin e ekspertëve që ka punuar. E njëjta gjë sa I përket lëndëve bazë, tarifa ujit, e cila si rregull do të afrohet kostos ujit, jo të shikohet si një tjetër mënyrë për të zhvatur biznesin. Qoftë ju që e keni etik për prodhimin e birrës, po uji është një nga lëndët e para bazë për 95% të biznesit shqiptar. Aksiza solarit që përdoret në implantet do të shfuqizohet. Taksat e ambalazheve do të shfuqizohen. Të gjitha këto do të kontribuojnë drejt për drejt në uljen e strukturës së kostos së prodhimit shqiptar, I cili sot nuk del dot jashtë kufirit se s'konkuron dot. As me Kosovën, as me Maqedoninë e Veriut. Lëmë të marrin pastaj tregjet e tjera, ku dihet që kur nuk konkuron dot në rajon, atje nuk e asnjë shans të konkurrosh. E kundërta po ndodh. Janë prodhimet e rajonit, të cilat po konkurrojnë dhe po shkatrojnë prodhuesin shqiptar, jo për fajin tuaj. Si ju jeni 20 orë në punë, ju jeni kryet detyrës, tash 8 vjetë, dhe me shtetin kundër,
dhe me qeverinë kundër, që jo ndryshon rregullat çdo javë. Rregullat fiskale, rregullat burokratike. Mbushet kjo tavolina 1 metër me letrat që kanë prodhuar në 8 vite. 1000 zyrtar të shtetit mbajnë vula dhe firma sot për dën lloj-lloj lejesh autorizimesh. E dini vetë, s'ka nevojë t'ju them. S'dini ku të përplasni më parë. Nuk merr dot frym jo të bësh biznes në Shqipëri me këtë klim që është krijuar. Kjo do të marrë fund. E para dhe kryesorja në raport me biznesin prodhues është zotimi ynë për taksën e sheshtë 9%. E cila, sikur asgjë tjetër, do t'ju sjellë të paktën në nivel konkurues me vendet e tjera të rajonit. Së dyti do të lësh shumë më shumë para në xhepat tuaj për të investuar. Dhe pa diskutim që investimi që ju do bëni do prodhoj vende pune, do prodhoj mirëqenje për familjet shqiptare. Dhe kjo është pika ku ne bashkohemi. Jo e vetmja, por ndër pikat kryesore ku unë dhe ti, shtetari dhe sipërmarrësi, qeveria dhe biznesi shqiptar do të jemi aleat dhe partner, i ortak. Sot ka një tjetër realitet. I gjithë biznesi është tek ara e tares, janë të njerëkës, dhe 4-5 vetë janë tek tavolina kryeministrit, ortak, jo aleat, jo partner për të mirën publike, por ortak për xhepat e tyre. Dhe fatura këtij korrupsioni ka arritur në të 8 vite të qeverisjes 7.2 miliard euro. I gjithë ky program që ne kemi shpalosur hap pas hapi. Për hapin e 110.000 vendeve të reja të punës. Për pagën minimale 36.000 lekë të reja në muaj. Për ulën e taksave. Për rritjen e pensioneve me të paktën 5%, dyfishin e inflacionit, normës inflacionit, po të paktën 5%. Për të 650.000 pensionistës. Si dhe masat e tjera që do të cilëdhin përmirësim në jetën e familjeve dhe të biznesit shqiptar. Të gjitha këto janë pjesë e një plani i cili funksionon si i tërë dhe është produkti 2 vjetë pune dhe një angazhimit e qindra specialistëve dhe një dialogu që ju e dini fare mirë. Kemi më shumë se 2 vjetë që kemi nisur. Ndërsa nga ana tjetër kemi dikë që 8 vite me radhë ka bërë të kundërtën. Ju ka rritur taksat shqiptarve, ju ka rritur koston e jetës shqiptarve, pensionistëve ju ka futur dorën në xhep, së ndërkohë që është rritur 40% kosto jetesës. Një pensionist normal pasi paguan dritat, ujin dhe ilaçet s'ka më lekë për të bërë më shumë se sa bukën e that. Hajde dalim, ku të dorin, cili ndo vend Tiranës? Le më dalim qytetet e tjera apo në fshatra. Ky është realiteti. Realiteti që prek unë ditë për ditë, kam takuar me qindra pensionist. Është i njëjti realitet. I kam prindit e mi pensionist. Po po flas me shembuj konkret, dje, para 3 ditësh, para një javë, 5 vite me radhë, 6 vite me radhë, i njëti realitet. Pra ndryshimi është midis një plani konkret dhe të zbatushëm, i cili funksionon si i tërë, dhe që do të cilë përmirësim në ekonominë shqiptare, do të hapë vende pune, duke i ardhur në ndihmë biznesit, duke bërë të mundur që paratë që sot ju a merë dhe nuk ju a kthenë as si investime, as kur keni nevoj më shumë se kur gjatë kohës pandemisë për të mbajtur njerëzit në punë, por kur vjen dita zgjedhjeve, hap prap thesin e premtimeve boshe. 8 vjet s'ka mbajtur një premtim. Një premtim vetëm. Dhe prandaj kemi ardhur këtu. Se në qofë se me të vërtet do të kishte reduktuar taksat për 97% qytetarëve, s'do ishim këtë gjendje. Në qofë se me të vërtet do të kishte pasur një plan ekonomik që do të kishte hapur 300.000 vende pune, s'do ishim këtë gjendje. Në qofë se do të kishte ulur çmimin e energjisë, ku në fakt e rriti dhe ju e dini sa veta kanë humbur jetën, duke vrarë vetën burgjeve për faturat e energjisë gjatë tyre 8 viteve. Ai mund të ketë harruar, por shqiptarët nuk harrojnë. Qoftë do të kishte mbajtur angazhimin që i dha fermerëve 8 vjet me radhë, paguan naftën njësoj si suedezët dhe si banorët e Singaporit, ata dhe gjithë shqiptarët. Atëherë bujqësia nuk do kishte qenë në këtë krizë. Në qofë se do kështë e ullur çmimin e naftës, ku në fakt e rriti, ju e dini fare e mirë, 220 lek për liter, naftë, benzinë, karburantin tërsi, është taksa rama, që e shtoj në vitin 2014 dhe vitin 2015. Prandaj është nafta më e shtrenjtë
në Europë, me përjashtim të Suedis, dhe më e shtrenjta në botë me përjashtim të Suedis dhe të Singaporit. Tani, vim tek energjia. Dy janë problemet kryesore me energjinë. Problemi parë është që tregu vazhdon të jetë monopol. Liberalizimi është në letër nuk funksionon. Angazhimi në kryesor është liberalizimi real I tregut të energjisë. Duke përfshirë këtu edhe ngritjen e bursës së energjisë. Në këtë mënyrë, në veçanti biznesi prodhues do jetë në gjendje ta blejë energjinë elektrike, flasim për energjinë elektrike, me çmime konkurruese, do risk konkurrueshmërinë e biznesit. Nuk ka magji. Ka veprim të vendosur me përvojën më të mirë të rajonit. Në qofë se e mban monopol, atër lekët I fut në gjep, hajduti në krye të keshit apo të OSHE-s, që din gjithë Tirana, gjithë Shqipëria, që gjysë më natën ja qonë shefit qeveris. Ka që thjeshtë është. Këto janë dy modelit. Modeli liberalizimit, ku përfitojnë të gjithë, dhe modeli monopolizimit, ku përfitojnë një grush njerëzish. Foret, gjatë fjallës tuaj për gjithë përfshirje, dhe duhet të theksoj që gjithë përfshirja është qelsi I përparimit në ekonomi dhe në shoqëri. Në qofë se unë përfshi 4 ortak, 5 ortak të kryeministrit, dhe jap atyre gjithçka, ata kanë akses kudo, dhe ti s'lëviz dot, s'merr dot frym, pa lejen e kryeministrit dhe ortakëve të tij. Ata janë sundimtarët real të Shqipërisë sot. Gjithë përfshirja dhe aksesi është zgjidhja dhe përgjigja që japim ne në planin ton. Çfarë do thotë gjithë përfshirja dhe aksesi? Që vendimet të jenë të konsultuara, të jenë të përbashkëta. Sot to vendime që ka marrë qeveria janë të konsultuara me këta ortakët, sepse ata përfitojnë. Shpeshherë nuk publikohen. I marrin vesh muaj me vonesë, janë antikushtetuese, janë antiligjore. Deri aty ka shkuar për përfitimin e një grushti njerëzish. Me planin ton, fitoni gjithë. Fitoni ju, si si përmarri prodhuse, fitojnë punonjësit tuaj, që janë gjithë kërë familjarë. Fitojnë familjarët e tyre, natyrisht, fitojnë edhe shteti. Sepse rritet baza, sigurisht. Pra fiton Shqipëria. Nuk e themi kot, Shqipëria fiton. Nuk është slogan. Është filozofia jonë e gjithë përfshirjes dhe aksesit në vendimarrje dhe në të mirat që vijnë nga vendimarrja. Po të themi shkoqur fare. Në qofë se në vendimarrje janë përfshirë 5 veta, ata 5 do të përfitojnë. Në qofë se në vendimarrje përfshihet përmes konsultimit I gjithë faktori, në të rast biznesi prodhues, do të përfitojë gjithë faktori prodhues. Dhe përmes jush do përfitojnë gjithë punonjësit tuaj. 10 mira, 100 mira. E njëta gjë sa I përket supermarketit, së vogël të mesme, biznesit të vogël të mesëm. Dje isha u futa në një nga supermarketet, në një nga supermarketet, ishte një dyqan në qendër të Tiranës. Gjëja parë që më tregoi gjob 500.000 lekë. Pas një justifikim. Po ku tan kohën? Këte I thot kam zëruar taksën e biznesit vogël, me një gjobë I kishte marrë 2 roga. Sa aq I nxjerrta? 250.000 lekë të vjetra në muaj nxjerr për bukën e gojës. Punonte vetëm dhe bashkëshorti të dy ishin me kemp, po bashkëshorti mund ta ndihmonte 2 orë në ditë sepse ishte praktikisht ishte invalid. Me një gjobë të vetme biznesin e vogël Atë biznes kishte futur në grop, po sa e sa biznese tilla ka futur në grop. Po shikoni statistikat që nxjerr Banka Botërore apo institucionet e studimit tu, ditë për ditë falimentojnë 60 biznese të vogla. 60 biznese që mbyllin dyert, 60 krye familjar që shkojnë në shtëpi pa asnjë të ardhur. E gjitha kjo për një arsye të vetme. Sepse shteti I sotëm dhe qeveria e sotme është vendosur në konflikt interesi me supermarketin. Në konflikt interesi me biznesin e vogël, në konflikt interesi me qytetarin, sepse I shërben vetes vetë dhe 4-5 ortakëve të qeverisë. Kjo do të marrë fund. I gjithë thelbi programit tonë është gjithë përfshirja dhe aksesi në vendimarrje. Çmimi I energjisë do të pësoj dy lloj uljesh. I pari, siç u shpjegova, përmes liberalizimit të tregut, që është provuar katërcyprisht që sjell çmime konkurruese dhe ulje çmimit të energjisë. Diçka që u premtua para 8 vitesh nga Edi Rama dhe nuk u realizua. E dyta është vendosja e fashave mbrojtëse. Fasha parë mbrojtëse do të vendoset për familjet nevoj. Familjet që konsumojnë 9-300 kWh në muaj, nuk
do të paguajnë fashën e sotme të energjisë, po do të kenë një fashë të ulët energjie, mbrojtëse dhe protektive. Liberalizimi është hapi parë që ne kemi marrë si vendim planin tonë dhe që do të zhvillojmë shumë shpejt për t'ju ardhur në ndihmë ju dhe gjithë prodhuesve të mëdhej dhe prodhuesve në tërësi që përdorin energjinë. Por ne do të nxisim teknologjitë të veçanta, të veçanti, ato që kanë bënë me eksportin. Dhe këtu nuk do të ngurrojmë të përdorim edhe subvencionimin. Me qëllim që prodhimet tona të arrijnë, jo vetëm të saturojnë tregun shqiptar, po të depërtojnë tregjet rajonale dhe tregjet evropiane. Se kjo është mënyra se si qeveritë atyre vendeve jo kanë bërë të mundur atyre që ta sjellin produktin këtu. Çdo produkt që eksportohet nga Shqipëria do të thotë më shumë punësim. Çdo produkt që importohet nga Shqipëria do të thotë që dikush është punësuar apo vazhdon të punësojë dhe të paguhet jashtë. Dhe eksporti do të jetë një nga prioritetet kryesore. Industria birrës është fare e qartë. Se si kemi dështuar, se si ne nuk arrim dot as të japim rolin që i takon në tregun e brendshëm, e jo më të synojmë të kthehemi në një eksportues. Në këto dy muaj që kanë betur, duhet se cilit marri vendimet e veta. Dhe unë nuk do t'i bi rëthiqar, po do t'ju atem drejt për drejt. Me 25 prill, dy janë zgjedhjet. Një qeveri dhe një kryeministër që ju ka premtuar 8 vjet me radhë dhe si ju ka mbajtur asnjë premtim, po ka bërë të kundërt në asaj që ka premtuar. Uljen e taksave ju premtoi, ju arriti taksat. Ju premtoi uljen e çmimit të energjisë, ju arriti çmimin e energjisë. Premtoi se do të krijoni një klim biznesi për të krijuar 300.000 vende pune, ka çuar mbi 300.000 shqiptar në emigracion, pasi i ka shpunsuar. Premtoi uljen e çmimit të naftës dhe arriti me 240 lekë, është vetëm përgjegjësia e tij, është firma e tij që e ka arritur 240 lekë për litër dhe e ka bërë Shqipërinë, e ka nxjerrë totalisht jashtë konkurrencës me këtë rritje. Tani që po vjen fundi, çfarë bën? Hedh një sy nga programi ynë, që është punë dy vjeçare, çfarë lexon, se kupton, mezi e kopjon dhe vazhdon me premtime boshe. 8 vjet s'ka mbajtur asnjë premtim, tani vazhdon me premtime boshe. Kjo është një rezgjidhje. Këtë keni provuar 8 vite me radhë. Ju si supermarket, biznesi vogël, fermeri shqiptar, familjet shqiptare, rinia shqiptare, pacientët shqiptar e kanë provuar dhe po e provojnë me dhimbje të mëdha gjatë kohës pandemisë. 8 vite me radhë. Ky thot tani dua edhe 4 vite. Pasi s'ka mbajtur asnjë premtim. Dhe vazhdon riqarkullon, riciklon të njëjtat premtime boshe. Rruga tjetër është një plan i konsoliduar që nxjerr Shqipërinë nga kriza, që bën të mundur rimëkëmbjen ekonomike dhe realizimin e potencialit të jashtëzakonshëm. Pse them potencial të jashtëzakonshëm? Zotëri të nderuar, ja ku jeni akoma. Në këmbë, me të vërtet mërzitur, dhe të mlefosur, po prapë se prapë plot me energji, i keni bërë ballë 8 viteve që po ju a them s'kishte për të pasur biznesmen gjerman apo britanik të bënte ballë nëse do kishte pasur për ballë një qeveri të tillë. Ju jeni të fortë, ju jeni kreativ, i keni mbijetuar të keqes dhe keni prapë pasion për të punuar për veten tuaj, për familjet tuaja dhe për këtë vend. Pse? Sepse është një vend që ka gjitha mundësitë. Do kur them pasion, se kam fjalën thjesht të kreativiteti. Apo tek energjia me cilën punoni, natë e ditë, dhe pasion zemre. Që në bashkë 100 punëtor këtu, por s'ke fitim, në kohë që ai të vjen nga mëngjesi në darkë, dhe në vend që të t'japi një dorë, ai e kanë fjalën tatimori, e kanë fjalën shteti, e kanë fjalën kryeministri, e kanë fjalën Edi Rama. Në vend që vi thotë, shiko, këto muaj që s'ke shitur, nga këto taksa që ke 8 vjetë që mi ke paguar, ja ku e ke çekun që mos t'i heqesh nga puna këta, jo vetëm që s'kujtohet të bëj këtë, po prapë se prapë të vjen, të bën terror, të konfiskon serverin, të lënë nga mëngjesi deri në darkë, ta timon tek dera. Histori që e dëgjoj me 10 herë çdo javë. Na kush po trajtohet kështu? Armiqt, terroristët, jo, sipërmarrësit shqiptar. Punëdhënësit shqiptar. Ata që bëjnë të mundur që qindra mira kryefamiliar të shtrojnë bukën mbi tavolinë fëmijëve të tyre. Alternativa tjetër është fare e qartë. Një marrëdhënie e drejtë
ku secili ka përgjegjësitë e veta. Ju përgjegjësitë tuaja e keni mbajtur dhe përgjegjësi që s'ju takojnë. Prindrit shqiptar po mbajnë përgjegjësi që s'ju takojnë, takojnë shtetit, ishte në krahun e tyre. Familjarët e pacientëve shqiptar po mbajnë përgjegjësi që s'ju takojnë. Është përgjegjësi e shtetit të siguroj ushqimin për të smurët në çdo rast, e jo më në rast pandemie, ku duhet kishin shtuar fondin. Mjekët shqiptar, infermierët shqiptar, mësuesit shqiptar, po mbajnë përgjegjësi që s'ju takojnë në kohë pandemie dhe përpara pandemisë. Pse? Sepse i vetmi që s'mban përgjegjësitë që ka me kushtetutë dhe me ligj është kryeministri i vendit. Si mban, sepse punon nga mëngjesi deri në darkë për ortakët, që janë 5 veta. Dikur ju thoja 10-15, po ju them sot janë ka ndisur në 5 veta. Shqipëria s'mund të jetë 5 vetave. Në 25 prill është dita që ai të humb dhe gjithë Shqipëria të fitojë. Pa asnjë dallim politik, të gjithë shqiptarët do të fitojnë. Sepse ky plan do të mundsoj çlirimin e këtyre energjive, të cilat mbahen të kyçura nga terrori administrativ, burokratik, fiskal, nga mungesa totale e ndjeshmërisë për vështirësitë që ju hiqni, nga mungesa totale e ndjeshmërisë për ata që humbin vendin e punës dhe s'kan ku përplasen se nuk e marrin pagesën e papunësisë. Nga mungesa totale ndjeshmërisë për ata mira, antarë personelit shëndetësor, shumë për cilve edhe kanë vdekur duke u kujdesur për pacientët. Dhe për pacientët, dhe për familjet e tyre, që sot vazhdojnë zhytën në borxhe për të mbajtur gjallë ta fëmijët e tyre. Po se deshe vendin tënd, këtu përfundon. Përfundon me një grush njerëzish, i mbyllur në një bunker, në një Shqipëri virtuale, që ekziston vetëm në një kokë të sëmurë, në kohë që Shqipëria reale rënkon nga dhimbjet dhe nga vuajtjet e shkaktuara prej 8 vjet dështimesh, premtimesh të pambajtura dhe politikash që e kanë vrarë ekonominë. I kanë plagosur qytetarët shqiptarë. Por më mirë vonë se sa kurrë. Unë e di që për një masë të madhe njerëzish 25 prilli është vonë. Dhe më besoni kam bërë çdo gjë që mund bëja, edhe si kryetari opozitës. Por edhe si qytetar dhe si prind, që ta afronim të ditë, ju e dini, ne kemi bërë betejë të jashtëzakonshme për të afruar ditën, kur vendimarja shqiptarëve ta ndryshonte realitetin. Por, më në fund, dita po vjen, është 25 prill, dhe me 25 prill, alternativa është shumë e thjeshtë dhe e qartë. Ai që ka fituar 8 vite në radhë, dhe që sot bën viktimën dhe të vuajturin, po 8 vite në radhë kanë vetëm me letrat e LDKP-s kanë tërfishuar pasuritë. Imagjinoni se çfarë ka ndodhur. Imagjinoni se çfarë ka ndodhur. I kanë shumë fishuar pasuritë. Qeveritarët, në fakt. Miliarda euro të taksave të shqiptarëve i kanë zhdukur me PPP-ra, me koncesione dhe me afera të tjera. 8 vjet në radhë. Me 25 prill është dita të japin fund. Humbai, por fiton Shqipëria. Fiton shqiptarët. Fiton si përmarja shqiptare, që do të fitojnë punojnësit tuaj, dhe ne realizojmë planin tonë. Asë një premtim s'kam bërë dhe s'kam për të bërë para shqiptarëve. Por plani që kam zbatuar, që kam shpalosur, do të zbatoj një për një. Dhe një gjë për ju a them ju këtu, si qemi, me qemi relativisht afër, me gjithse me distancë të mjaftush për përturojt nga Covid-i, si që kam thënë gjithë shqiptarëve. Kam një zotim personal dhe politik. Unë besoj të një tjetër lloj politike. Të politika si kontratë, me disa ti që kërkon votën, dhe ati që jep votën. Kur 8 vjet me radhë ke bërë premtim dhe s'ke mbajtur asnjë premtim, nuk duhet të kesh fytyrë, ose duhet të jesh i pa fytyrë, të dalësh me premtime të tjera 2 muaj para se të vit dita për të ikur. Dhe unë po ju jap fjalën sot. Nëse këto angazhime të planit tim ekonomik, të planit ton ekonomik, që ka 2 vjet që e përpunojmë me dialog me gjithë faktorët dhe me ndihmën e ekspertëve dhe specialistëve më të mirë që ka Shqipëria dhe të huajt. Nëse këto angazhime nuk i bëjmë realitet, unë nuk kërkoj mandat të dytë. E ky është ndryshimi i fundit që dua të vë në pa. Ka patur 8 vjet kohë, s'ka mbajtur një premtim dhe vjen tani 2 muaj para skadencës me premtim e boshe. Ndërsa unë ju them, nuk kam asnjë premtim. Kam një plan konkret që është produkt i dialogut përbashkët sot. Nëse do të zbatohet në bashkëpunim me ju, dhe në qoftë se ky plan dhe këto angazhime nuk zbatohen, unë nuk vi prapë të kërkoj votën pas 4 vjetësh. Kam shumë besim
Që siç po vjen pranvera, e kjo e bukur, kjo kohë e bukur, kështu do vinë ditë mira për këtë vend. Nuk kam pik dyshimi që po t'ju heqim peshat e rënda që ju ka vënë mbi shpinë qeveria dhe kryeministri aktual, ju do të arrini të shpërthejni me gjithë energjitë tuaja pozitive, të çlironi energjitë e mbajtura kyç nga ky sundim i padrejtë dhe antiligjor, të punoni për veten tuaj, për kompaninë tuaja, për punonjësit tuaj, natyrisht punoni për të mirën e përbashkët, dhe të na jepni ne mundësinë pastaj t'ju a kthejmë mbrapsht taksat e ulta që do të paguani me shërbime reale. Se ja ku jemi buza autostradës Tiranë-Durrës, ne qelbet nga ujrat e zeza. Këtu janë 20 apo 50% taksa paguzve të Shqipërisë, dhe në 8 vjetë nuk ka bërë as ujrat e zeza. As ujrat e zeza, kanalizimet ujrat e zeza, mos klasin për tjerat, mos klasin për 50% të bizneseve që përdorin generatorat akoma për energji elektrike dhe dim se çfarë kosto si o kjo për biznesin. Këto janë disa nga çështet kryesore që prekëm bashkë, unë e pash investimin tuaj. Ky investim mund të ishte kudo, mund të ishte në Sloveni dhe në Kroaci. Por nuk do ishte i heshtur siç është investimi juaj këtu. Katër linja do ishin prodhim plot, sa më tha 250.000 hektolitra. Fani? 250.000 hektolitra. 250.000 hektolitra për linja, po jo? Jo, të katër. Të katër, shumë. Dhe ishin të katër të punë sot. Si që janë punë Kroaci, si që janë punë Sloveni, si që janë punë Kosovë, është kështu apo jo? E ku do tjetër? Vetëm këtu nuk janë punë. Pse? Sepse qeveria dhe kryeministri nuk janë kryet detyrës. Këto janë ditët e fundit të gjithë më të tushur që mund bëjë një qeveri, që të kujdeset vetëm për veten e vet, dhe të harrojë gjithë tjerët. Dhe unë ju garantoj se me 25 prill kësaj japim fund. Gjithçka ka ngecur siç ka ngecur fabrika juaj. Ashtu siç ka ngecur fabrika juaj, gjithçka ka ngecur. Të gjithë bajnë frymën. Jo tani. As gjatë këtij viti pandemisë. Ka 8 vjet që gjithçka ka ngecur. Dhe gjërat kanë shkuar mbrapsht për shumë. I kanë vënë kyçin, i kanë larguar. Ju kanë prishur fermat, ju kanë prishur investimet. Gjithçka ka ngecur. Ka ardhur koha me 25 prill të japim fund kësaj. Ta largojmë shkaktarin që 8 vite nuk mbajti asnjë premtim dhe tani na kërkon edhe 4 vite të tjera. Me patupsi më të madhe, 2 muaj duhet ditën televizor ditë për ditë vetëm për të kërkuar falje. 8 vjetë se bandja si premtim. Po sigurisht që asë nuk e presë, asë nuk ka shqiptar të presë, sepse duhet kesh cip të kërkosh falje, duhet kesh moral të pranosh dështimi të kërkosh falje. Por Shqipëria që ka ngecur si kjo fabrika juaj, me 25 prill do të ndahet me të dhe do të filloj të lëviz. Linja tuaj e prodhimit do të filloj të lëvizin, si përmarja vogël do të gjallërohet, qeverin do të keni në krah, paratë e shqiptarëve do të shkojnë për shqiptarët. Një pjesë e mirë do të jetë në xhepat tuaja, sepse me planin ton taksave ju do të mbani një pjesë parave në xhepa, nuk do t'ju afusi dorën deri në fund shteti për t'ju marrë qindakën në fundit. Dhe pjesa tjetër e taksave do administrohet me transparencë maksimale për të ardhur në ndihmë prioriteteve reale të qytetarëve, duke filluar nga ekonomia. Prioriteti numër 1 që është ekonomia, punësimi dhe rritja e mirëqenies përmes rritjes së rrogave. Sigurisht pastaj në funksion kësaj janë dhe planet e tjera, ku do thoja pa pikë diskutimi që dia, arsimimi, kualifikimi forcës punëtore në veçanti i rinis, është një rëndësi jetike. Kemi miq të shumt që sot i rinë larg Shqipërisë. Europian, amerikan, investitor, që e njohin potencialin e vendit. I rinë larg dhe po presin ndryshimin 25 prillit për të bërë këtu atë që po bëjnë në disa prej vendeve fqinje. Të investojnë, bashkë me ju, të hapim vende pune. Të kryojnë këtu linja, prodhimi dhe furnizimi për Europën. S'kam se të bëjnë në Kinë e në Indi. Në veçanti kohët e pandemisë të reguar nevojën për diversifikim. Ky është një potencial i jashtëzakonshëm. Teknologjia po përparon. Që nga teknologjia informacionit të semikonduktorët, tek industria automotive, personalisht kam kontakte prej më shumë se një viti me drejtues të lartë të korporatave, përmes kontaktet e politike, se s'kam se ta fshet, gjithçka është transparente. Që ku jeni? Ku jeni? 3 miliardë euro investime në Gjermania, në Maqedoni. Automotive, semikonduktor, teknologji informacioni, programim, 300 milion Shqipëria. Ku jeni? Jemi këtu sepse i Zoti i shtëpisë ka 8 vjet që mendon vetëm për veten e tij. Ka 8 vjet që mendon vetëm për xhepat e tij. Me 25 prill ndahemi nga ai. Me 25 prill ja kthejmë Shqipërinë shqiptarëve
Dhe me këtë fiton Shqipëria, fiton çdo shqiptar dhe fiton edhe ardhmja jonë. Rrugë tjetër nuk ka. Nuk duhet kemi asnjë iluzion. Se këto 8 javë që na kanë mbetur deri nga 25 prilli, një gjë do të dëgjoni nga papagalli. Atë që s'kam bërë për 8 vjet, do ta bëj për do ta premtoj për këto 2 muaj, se do ta bëj për 4 vjet tjera. S'ka gjë tjetër, s'ka. Çfarë do të thotë tjetër? Çfarë mund të thotë tjetër? Këtë një e dyta shfaqje kompjuterike të gjërave që s'ekzistojnë, dhe s'kan ekzistuar kurrë, dhe treta, sulmet ndaj opozitës. Sulmet ndaj planit ton ekonomik, që ditën e sulmon, natën e kopjon. Pikë rëndësie nuk ka. Rëndësi ka që dikush që ka 8 vjetë që s'mbanas një premtim, duhet largohet dhe do të largohet me 25 prill, dhe rëndësi ka që prej 25 prill dhe tutje, me këtë qasë, jam i bindur se e shoh entuziazmin kudo ku takoj njerëz për ndryshim, kudo. Se kanë fjalën për demokrat, apo votues tanë tradicionale, kanë fjalën edhe për të majtë, që me zi po presin ndryshimin, se ju ka ardhur laku në fyt, nuk durojnë dot më, të gjithë mësojnë me një tjetër kulturë politike. Me zgjedhje, ata që kërkojnë votën duhet vinë me plan konkret, dhe në qofë se planin në zbatohet, duhet largohen. Ky është morali im, ky është familje im. Edhe i brezit që më rrethon. Kemi pasur fatin, kemi brezi pari kualifikuar në përëndim, nuk kemi më të vetëm. Ka të tjerë, më të rrisën e. Ka rini Shqipëria, ka të kualifikuar, ka njerëz që shkëqen në përëndim e kudo. Nuk ka nevojë më për bufon. Që tallin nga mëngjesi deri në darkë me popullin, e çoqë duket vetja. Njerëz që s'kan mbaruar një shkollë për çe, dhe që bën 8 vjet eksperimente me Shqipërinë për të mbushur xhepat e tyre. Është plot me njerëz të kualifikuar të çdo fushë. Në fushën tuaj, siç më thatë, sa inxhinier të zot, në fushën e turizmit, në fushën e teknologjisë informacionit, në shkenca, në art, në sport, plot me shqiptar talentuar që mezi po presin një gjë, që u jepet mundësia. Dhe me 25 prill, duke u ndarë me të keqen, ne do t'ju japim mundësinë të jenë vetvetja. Kaq shqiptarët të shpalosin çfarë janë. Ju, i nderuar inxhinier, shpalosni çfarë jeni, bashkë me kolegët tuaj, bashkë me konkurentët tuaj këtu të brendshëm, mjafton të shpalosni atë që jeni pa patur frikën e shtetit, terrorin e shtetit, por duke patur shtetin në krahun tuaj. Kaq mjafton që të garantojmë gjitha këto angazhime, duke nisur me angazhimin madhor që është krijimi i vendeve të punës, rritja rrogave, të cilat nuk janë deklarata, po janë pjesë një plani, se kundështari ynë lexon deklarata dhe i përsërit si papagall, po nuk e di se si realizohen ato. Nuk e di as që këtu kemi ardhur sepse ai ka bërë të kundërtën për 8 vite me radhë, dhe që s'ka asnjë shans të ndryshojmë këto 2 muaj. Ndaj ajo që u kërkoj është që ta shikojmë këtë si një ushtrim, si një sipërmarrje, si një detyrë, si një mision për bashkët. Se detyrat i kemi të ndryshme. Sektori publik ka tjera detyra, sektori privat ka tjera detyra, po misioni të jetë i njëjtë. Misioni të jetë që Shqipëria të fitojë, shqiptarët të fitojnë. Jo një grupi njerëzit, por gjithë Shqipëria dhe gjithë shqiptarët. Dhe për këtë ju garantoj, siç u kam garantuar kur u takua me përfaqësuesit e Unionit të Prodhuesve Shqiptar. Siç kam garantuar Unionin e Investitorëve të Huaj Shqiptar, të huaj në Shqipëri. Fasonistët, fermerët, të gjithë faktorët prodhuesve të Shqipërisë, që pas 25 prillit, tek Kryezim Bashkë dhe Qeveria e Re, do të keni një alat dhe një partner në funksion të këtij misioni. Pa shkelur ligjet, pa bërë ligje speciale, pa favorizuar askënd. Dera ime, dera e qeverisë time do të jetë hapur për një dialog të përhershëm dhe në veçanti për një llogaridhënie të përhershme për këtë plan që vjen si rezultat i dialogut ton të këtyre dy viteve. Por nuk do të jetë hapur as ajo derë, as dera e parlamentit për bërë ligje speciale që favorizojnë ortakët e një apo dy, apo tre pushtetarëve të korruptuar. Kjo do të ndryshoj dhe kjo do të ndryshoj. Duke nisur, si që thash, me klimën e biznesit dhe me kontaktin tuaj me shtetin. Nuk do të ketë më terror inspektoriatës dhe tatimorësh, që t'ju marrë gjysmën e kohës, e t'ju shkallojnë nga trut, e t'ju zbrazë gjepët. Shteti do të tjetë një shtetë normal, qeveria do të tjetë një qeveri normale, kryeministri do të tjetë një kryeministër normal. Nuk kam premtuar dhe s'ju premtoj asnjë mrekulli. Por ju premtoj që do të jem një kryeminist normal.
europian, me legjislacion dhe me zbatim të legjislacionit me vullnet politik, në mënyrë që ju të ndjeni që nga mëngjesi deri në darkë jetoni në një vend normal, ku qeveria më së paku nuk ju bjen qafë, po ku t'jeni sigurt do të ndjeni dorën e qeverisë nesër, duke ju ndihmuar në arritjen e misionit tonë të bashkët, që është një Shqipëri më e mirë, plotësisht e arritshme. Ju falenderoj nga zemra, sukseset përbashkëta. Është bërë një investim nga gjej math në vite, kemi gati 25 vjetë që punem këtu. Dhe kemi një sipërfaqe prej 7-10 metra katrore që kemi të zërpuar me një potencial shumë të madh prodhimi, po të kishim gjetë për shumë mundësit për eksport edhe të kishim kosto më të ulta të lëndëve të para edhe të produktit të paraprak. Në base do gjeshim treg, si shkanë gjetë treg gjithë bota, dhe mund që s'ka asë një arsye, dhe mund që ne të shesim më pak se bota. Sot Maqedonia, po shet bira maqedonse, fabrikat maqedonse janë nga 1 milion ton, nga 1 milion hektolitra. Hektolitra. Kurse ne jemi ngelemi nga 100, nga 70, nga 80. Smeret njëri me ne. Ne merim me vetën, bëjmë mirë, po. Do më thënë, kemi vërë një mundësi relativisht të mirë. Me ju merët shteti, po me që ju ndimoj, po ju pengon. Ka gjithë gjithë instrumentat se si t'ju azvogloj prodhimin, me që t'ju azmadoj. Do më thënë, me ato dëshirët e parë, me optimizmet e marë e para të investimeve, si që shifni, ne kemi 4 linja. Këto 4 linja realizën një prodhim për 250.000 hektolitrash në qasë të kishin fuqi, për të shqitur. Të 4 të për të shqitur. Por mundësia është shumë e vogël. Ne nuk realizëm asnjë të tretën e këtij volumit. Janë të katërta në punë apo jo? Janë të katërta në punë, po me volum të ulët. Me volum të ulët në kovere se ka dimri, ne punojmë vetëm një ditë në javë ose maksimumi 2 ditë në javë. Edhe megjithatë punëtorët pagohen nga ne. Ne nuk mendon njerëj që këta punëtorë duhen paguar. Sa punojnë? Është pandemia, janë rreth 106 punonjës, janë me gjithë administratën. Sigurisht. Se administratës e standartë që administratë. Kurse punojësit janë gati 70, 75, 80, të cilët janë të gjithë në punë, ku në këto loj teknikash pune, ne në përgjithsi punojës i kemi gogjat kualifikuar, kështë që 75% të tyre janë me kosta shumë të lartë. Sigurisht. Për ne. Kualifikimi këtë bërtu në gjatë punës. Pa tjetër, gjatë punës. Pa i kemi që dhe jashtetit. Edhe jashtetit. Pa tjetër. Gjithë problemi është që duhet ta kalojmë këtë lloj pandemie, po inshallah. Kjo pandemi duket se është me rrënjë shumë thellë, nuk është kaq si përfaqëshme. Është kjo pandemi e tanishme e ka nxjerrë zbuluar pandeminë 8 vjeçare, që ka zënë biznesin dhe e ka futur në krizë gjithë ekonominë. Se ku ju jeni në këtë gjendje, kjo përcillet të çdo familje shqiptare. Dhe ata punojnë tu ti i mban me, siç e the vetë, me Parat e kompanisë. Ndërkohë që ke kapacitetet për të shitur të paktën po aq sa rivalet e tu apo konkurrentët e tu në Maqedoni, të Veriut. Okej. Gjendje mund të shpjegosh gjendje këtu se pushteti si kaluat. Kemi prodhime të ndryshme bire, llojeve të ndryshme. Siç tha Zot Stefan, domethënë eksportojmë jashtë, por nuk mund të arrim të kapim çmimet e konkurrentëve të cilësi, por nuk do të pranojmë dot si çmim. Nuk keni çmime konkurruese. Kjo është kërkesa dhe ndihma që kërkojmë, domethënë që të bëhemi konkurrues në treg. Që gjithë ky staf, domethënë të jetë rentabël në punën e vet, të vazhdojë, domethënë mos kemi këto situata që janë të pakëndshme për gjithë këtë industri që rri flet. Domethënë për ne që kemi vite që po jetojmë në këtë ambient, domethënë është shumë e vështirë, shumë e trishtë. Shpresojmë që mas 25-ës, do më thëmë të shojnë me një sy tjetër, do më thëmë me një pozitivitet që të shdoj gjithë. Tjetë një ditë zgjimi kombëtar edhe për ekonominë shqiptare. Me gjitha të në përgjësi, si ka luat? Janë inxinjerët. Inxinjerët? 25 prillin. Absolutisht. Gjithë shqiptarët me zi për e presin.
se jo që jeni ngjodhur nga këta, po e thoni, ja, por që kroni po të bëj. Mezi po e presin të gjithë shqiptarët, nuk mban më. Kudo ku shkoj, të njëjtën gjë dëgjoj. Dje kam qenë rrugëve të Tiranës, kam takuar njerëz që më kanë thënë haptazi, jemi të majt, po nuk durojmë dot më asnjë sekond. Mezi po presim ndryshimin. Kështu që kjo na bën bashk mbi gjithçka tjetër, që 25 prillit të jetë një ditë kur të fitojë gjithë Shqipëria. Dhe tillë do jetë. Ne jemi të gatshëm për tregun ndërkombëtar, vetëm qeveria duhet të ndihmojë më shumë. Rrath parë duhet ju a heqë duart nga fyti dhe pastaj t'ju ndihmojmë me çfarë të mundet sipas praktikave më të mira të rajonit, si fillim. Dhe ky është dhe plani jonë, por do kemi kohë ta diskutojmë. E kam frikë se të shpëtojmë nga gjitha këto gjërat. Do të shpëtojmë, e kemi në dorë. Me 25 prill është dita kur e kanë dorë njerëzit, si përmarja, punojnësit e tu dhe gjithë shqiptarët. Jo, është vërtet.